όλη η λησεντία. Μας σε ούλ κόκκιν ο σιότ. Μπούργουν εθέβα πρ' μπάι το φιάλε. Καμάρου θετ μάρ. Μας μη φορτ βάιζε σμόρε διάλ. Σαλ ζακόνι αστο. Άι δου νόνι. Άι δου πούγιο. Του νια τίετα ο μας. Τίετα μισέλε. Σιέ μάρανι. Σιένι. Αι έχα λίλ σε διάλ. Σιένι μίλ. Μίλ φαρνές. Ρόνι. Πούγιο. Të di janë burgo dhe ndër. Po, bërës. Ta kena më sy për të mirë, o mikë. Ajrë në qoftë. Si miku dhe këmiku. Kemi ardhë me marë shotën. Aj, pa të vajzë kamër miqë. Dhe dua më forë se se i cilin djani. Edhe gati s'jemi berë. Pas edhe këtë ndër posa ka dalë prej burgut. Shtu e kam punën, o mikë. Qenë ka thëndë mos jem mirë me asë një që shkel këtë Kosovë. Halil, përna, dy herë në ke këfyrë me. Përna. Besa, më gushtë më kini zeno, miqë. Më gushtë e sot më ke kam djerë vetën. Pse kështu, mare, Halil? Bukë në ndodhë të shtëpi. Ajde bujë. Po, boj, po, po këta kanarë të marri shotën. Si të thua shtio, Halil. Atere u bëfë si thoni jorë, miqë. Atë lumë gërë. Ajde me qëtë për rajë. Rajë në qëtë. Rajë në qëtë. Rajë në qëtë. Falim dhejë. Bëri gati shote. Planin e kemi të hymë sonde nga Galicë. Ndonë se dim se kullën a zemit ja kanë rëthuar. Ty hymi letë janë zherit. Sonde atje do hymë gjallat dhe. O, more, po, por i duhet shkuar në ndim asaj nënë. Dy tri push do t'i shtjerë dhe ajo umësua tani. Sa tërë dhe pagë dhe do nisemi. A, sonde O shot! Merë razem nga Lica dhe i pafsh hajri. Ma bëja lau me pi. Bab. Kështu të erdi rada të dalisht nëse. Jo si shokjet. Unë me ndoja ndryshe. Por edhe kështu, kjo Kosovë nuk në quen për kori. E kemi lakur në fytë të gjithë. Ma i mender këto robe. Dhe mos e korita zem Galicën. Në vend të topaneve, po të përcjeli me batare. Bura, jemi të rëthu. Me bëj halalo, mikë. Të kemi bujt komicje. Ligjet kjo kullë për ju, bura. Shot, ta është vetëm këtë mungonde. Pa burat që e më rëthim. Mirë meç. Pas një fitore si kjo një luftar nuk apse të rizën. Vërtet, nuk na u vras një. Tani o nuse nuk e pësi që ashtë burri për luft. Beteja si kjo rralë kanë bërë dhe luftar të vjetër. U bë ka qkoha, zem. Sa shpejt kalojnë. Qfar kesho? Asgjë. Ty di qka fshe. Paj, këka puqë. Nuk po më rrim një kokë. Do të mësohet. Nuk po di si t'ja bëj me këtë gëshet. Askuj s'pa jazë e djeli. Dy halët në laj pas këshot. Sem t'a pres. Më jem jina me flok të gjada. Shkurtoj pak të prep në pak. Paj, nuk kam kohë të merem me të. Qfar këshot?
Azem, kam dashur ta them. Dikush më sheh vëngër këtu. U bë kaq kohë që luftoj edhe përsëri. Dhe nga kjo që ke kaq e mërzitur? Po përse më shohin kështu disa, Azem? Unë i dua të gjithë si vllazën. Edhe miqdelia, kthe në udhkur më sheh. Ja tjetë të burë. A e një burra. Kemi dhe një grua të omit. A e fort më inusja zem nga litës. Pasi më mish. Pus që ke bërë sot më shot, dorët të hapet. Lejla, krisja saj da ullu e, pas saj fitore duhet valja trimë. A se agam forësa të hato një të një duke tjetë. E burë, po të kjerë të burë. Hajde, hajde, djale, krisi këtë da ullu. Hajde, djema. Lola burë. O nusja zem galitës. Më mbush pak ujë. Nga beteja në valë. Bukur fort. A shumë shpet u lodhe, o miq. A zem Galica. Pa e mban nuse në qetë. Ku ta qoj, o miq? Në thuj. Shota pa luftor një loj si net gjith. Nuk mbajt nuse në qetë, more djatë. Duhet a kthesh në Galicë. Galicë? Në atë kullë të djegun kam betur ajo nëne lodhur dhe e thyër për gjandarve. Qoje diku tjetër atëhere. Ndash në kullën time, ndash në radishet. Akoma nuk kam vdekur, o miqë. Pa nuk të tur për anë kjo gjahe, burë, jemi në luftë. Nuk e morë veshtë. Përse valjet me t'in mesë? Për deri sa luftojmë bashkë, më takon të pyët e me dhunë. Gruaja thjithë kam beduar. Një prisi ti duhet i...